habitsemi, kërkon të takoj Bojken Lakon. Brëmjen e djeshme ka qënë shumë interesant dhe Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Djemë të maskuan si vajza dhe dhuruan një spektakël të vërtet plot humor, batuta, ironi dhe sjellje gazmore. Loja vijoi me pyetje dhe përgjigje që banorët i bënin njëri tjetrit. Semi u pyet se cilin prej familjarëve të saj do donte të takonte brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Ajo zgjodhi të thoshte babain e saj, të cilin nuk e ka takuar prej 3 vitesh, gjithashtu dhe Bojken Lakon, ish bashkëshortin e saj. Babin se kam 3 vite pa e parë dhe Bojkeni pse jo, ka thënë shkurt Semi.